Shkodra, ka qenë gjithmonë një potencial zërash. Pikërisht një zë i tillë, potent, vjen tani nga Shkodra në skenën e The Voice. Unë jam Erika Derze, jam gjimnaziste dhe vim nga Shkodra. Zbulova që kisha talent në këngë krejtë rastësisht, duke qenë për shtëpi më tepër. Edhe njëri që më ka shtyr deri këtu, se më ka dhënë zemër dhe e para që ka ndajtë me mua në momente të cilat nuk më nitë kërkush tjetër, ishte gjyshja ime që ka rreth një vit që është larguar nga jeta dhe ja dedikoj gjithën asaj. Dhe në osa të marrë pjesë, sepse nuk e kam provu kur vejdi ma për para, kam të në shumë pak skena, në kjo se mund quen skena të atila. Dhe dojë provoj edhe qatë mirë fillë, për dhe osa të tjerë të më thonë që kam një farë talenti. Përsa i për këtë të trajnerve, më pëlqenjë shumë të të katët, por të pas parasysh se unë një edhe rrëmë në rock and roll heavy metal, do të dëshirosha Eltonin, sepse më duket më profesionistë dhe në atë fushë. That I killed your dreams, all the times that I made your whole world rumble, all the times that I made you cry, all the times that I told you lies, all the times I watched and let you stumble. Si quen? Enrika Derza. Enrika Derza. Enrika. Nga vjen Enrika? Shkoder. Tashti ti detyrimisht je në ekipin tim, sepse asnjëri nga nuk e pash, se rëndisht nuk e pash se ne duhet jemi kthyer në të njëjtën kohë më shpejt. Kujtoj se e mori Shkodrën prapë, ke parasysh? Unë do marr shumë kalaf, lave. Okej, do të flasësh ti më jamë para të vazhdojmë? Atëherë, më ka rrahur zemra shumë gjatë kohës që ke kënduar, sepse kam qenë gjithkohon po mendohesh ata shtyp mos sa shtyp dhe një arsye shumë e fortë pse unë shtypa këtë buton, pavarësisht faktit që je shumë e talentuar, por kjo dije sepse nuk do ishe këtu për ndryshe, është fakti që një zë si ti mua më mungon ekipin tim, kështu që tek unë nuk do kesh konkurrencë direkte. Kështu që mendoj mirë. Shumë gjuk. Atëherë, çfarë keni për të shtuar? Unë nuk do thoja që më mungon, apo kam, apo s'kam. Gjithë ideja është që ti ke grind, ke atë që i duhet një personi për të kënduar këngën, çka do thot interpreton, e përcjell me emocion, bukur, këndshëm. Intonacioni ishte, ne vetëm një dy vende kishe një dy problemet vogla, po unë them që këta janë gjëra krejtësisht riparueshme, pasi
e kuptoj që veshja jote e brendshme nuk gabon. Kollaj, por mbi gjitha un personalisht si Elton me këtë që më dhe ti, kam qenë deri në momentin e fundit të të zgjedh, të mos të zgjedh. Ideja ishte që e para punës më duk që kënga ishte pak poshtë për ty. Kënga ishte pak poshtë për ty. Dhe më thënë, në rrasë e këngën ti do e kisha marrë të pak të një tonë më lartë. Kam përshtypjen që ti mund të shkëlqeje akoma dhe më shumë. Por, thjesht instikti im si muzikant më thotë që sigurisht që kjo ishte një zgjedhje fare e rastishme, më thotë që ti mund të shkosh më largë, duke me duash. Eltoni më pëlqen shumë, dhe më thonë edhe muzika, qëllot, por si do kjo kam i forë simpatijet për Mirjamin. Kam përshtypjen se do përnusha mirë për te. Më zjo me mua? Po. Se po ka pripër një moment. Rime. Bravo! Për qafon me babi. Bravo. Sukses. Bravo. Shumë mirë. E para. Si driti, humbi vetë, do me thamë. Shkodër. Shkodër. Dhe së dyti, natyrisht bravo, bravo, bravo. Si ndihesh, ndihesh e lumtur, e gëzuar? Mirë, ndihem mirë, shumë mirë. Ashtë bukur dhe më thonë që kam pjesë e këti programi edhe ndihem mirë. Ndihem shumë mirë që Enrika vendosi të bashkëpunoj me mua, sepse pikërisht, si që i thash dhe më parë, mua një vokali tillë më mungon të drita një në ekipin.